47 milion euro u ndan për reformimin e skemës sociale në vend. Projektligji paraqitur nga Ministri i Financave Hekuran Murati mori aminin e Komisionit për Buxhet, punë e transfere në mbledhjen e së mërkurës. U përmes testit të varfëris, dhe të targetohen më mirë shpenzimet e qeverisë cilat shkojnë drejt familjeve në nevoj. Por një shumë e tillë është e tepërt për deputetin e PDK-s Mërgim Lushtaku. 47 milion euro për çështje teknike, administrative, për mbytje kapacitetit, ku ka mundësi besoj që me një shumë edhe më të vogël më rregullohet. Ndërkaq, Abdullah Hoti akuzoi qeverinë se po merr kredi për të financuar skemat sociale. Ne po marrim kredi për të financuar skemat sociale. Ne kemi pasur një farë rregulli që krediti kemi marrë zakonisht për investime kapitale. Bele ju keni qenë më i zëshëm. Por ministri Murati tha se përmes projektit po synojnë që të zgjerojnë listën e përfituesve që kanë nevojë për ndihmë sociale.